Kunati i Luizë Eli që faqet me një ish banor, po me Luizin që farë pëndodhë. Luizit është më është kryefjala gjdo portali media të shkruar e vizive dhe ku do flitet për të. Duke folur për të, është e pashmangshme dhe diskutimi mbi familjen e tij që dashur pa dashur janë bërë pjesë tashmë e mediave për shkak të rrugëtimit të Luizit brenda shtëpisë më të njohur Big Brother, që nga nëna e tij, motra, mbesat dhe kunati i ti, tij kanë qenë të gjithë pjesë e lajmeve, thashë themeve apo diskutimeve të shumta. Ka qenë pikërisht kunati i ti, tij Sokol Tahira i cili është bërë pjesë e shtëpisë duke i bërë Luizit një surprizë duke u dhëtuar që nga Amerika e largët. Duke takuar Luizi brenda shtëpis në dhomën e surprizave, a ju duk shumë i entuziasmuar dhe shumë i emocionuar, ndoshta për shkak edhe të suksesit që a i po arinte në ato momente. Tek sa duke i si një mardhonje e mirë me styre për a që sa ndo që mbrenda shtëpis, i ashtë saj pati situatat të cilat në kryuan një tjetër loj për shtypje ose në lanë hapsir për të dyshuar Më tepër në këtë pjesë. Pas daljes nga shtëpia më famshme në Shqipëri, kunati i Luizit u angazhuaj edhe më tepër për të folur në emër të familjes së Luizit, ku me sa duket motra e tij nuk ka dashur të bëhet publike e gjithashtu as nëna e tij deri në momentin që është futur vet brenda shtëpisë. Kunati i Luizit më një pas daljes është përfshirë dhe dhajin në mediat sociale, duke krijuar kështu një llogari të tij në Instagram, të cilën e ka shpërndar edhe në storyn e Luizit për të kryuar dhe më te për besim të këfansat që kjo është logaria e ti zyrtare. A i ka fituar një numër të konsiderueshëm e ndjekësish, ku ka arritur më te për se 20.000 ndjekës. Në këtë ko, a i ka kryuar edhe një GoFundMe për Luisin. Kunati i Luisit Sokoli ka folur për her të par lidhur me këtë GoFundMe që ka hapur në emër të ti. Në një intervista i ka thënë se vendosëm të hapim një logaritë të tilë, sepse ishte dëshira e fansave që donin të dhuronin, por jo se Luisi ka nevoj për ndim financiare dhe as probleme shëndetsore. E shikoj mëse e të nevojshme dhe të domozdoshme për të asjaruar. E para, është kërkuar nga fansat në shtetet e bashkuar të Amerikës edhe ja Shqipëris shumë kohë më parë. Nuk është kërkuar kategorikisht nga familia, dhe as për arsye ekonomike, as për ndonjë arsye tjetër, është thjesht kërkesë e fansave të tij. Disa media po e keq përdorin këtë dëshirë të fansave të tij për të kontribuar me vullnetin e tyre të lirë. GoFundMe nuk është as për arsye shëndetësore dhe as për fatkeqësi. Thjesht në Amerikë është një nga llogaritë më të Më transparente me emër mbi emër dhe plotësisht e kontrolluar, duke parë kërkesat e mëdha, menduam më se 250.000 është e duhura, për derisa go fond për të hapur ka numra vendosëm këtë shifër, ka thënë e. Këto para i menagjon e motra nuk është hapur nga unë, është hapur nga nëna dhe motra e ti dhe kontrollojt deri kur të dalë e i. Pas i të dalë nga shtëpia e Big Brother VIP, është vullneti i ti se qfar do të bëj me ato para. Ne e mërtë Luizit po abuzojnë shumë njërës dhe janë hapur shumë fondacione dhe gjëratë të tila të njashme, i vetë mi hapur nga ne është Instagrami i Luisit. Historia e Instagramit të Luisit më pas mori gjithashtu më shumë vëmendje se sa loja e tij brenda shtëpis. Nga Luiz Eli, u këthyë në Ina Eli dhe kjo sepse si pas menagjuesve të ti, motra dhe shoqa është tentuar të meret nga televizioni pasi këta të fundit, pretendojnë se kanë të drejtat në lidhje me emri dhe administrimin. Kunati i Luizit Sokol Tahiri reagojë, Në Instagramin e tij ku ka konfirmuar se produksioni i ka kontaktuar dhe u ka thonë se të drejtat në lidhje me emrin dhe administrimin i takojnë televizionit, por theksoi se për këtë Të, nuk u kanë paracitur as një dokument. Në qëfar forme dhe akti juridik është kryer kjo, mua nuk më është komunikuar me as një dokument. Gjithashtu a i ka kërkuar që të shiohet loja e Luizit dhe se kura i të dal jashtë, gjithë shka do të sëqarohet. Të nderuar fansa të Luizit, duke ju Përgjigjur interesimit të madh nga ana juaj, po ju informoj se nga faqja zyrtare e Luizit që menaxhohej nga shoqja, dhe motra e tij janë bllokuar fotografitë dhe informacionet e tjera që kanë të bëjnë me veprimtarinë e Luizit në Big Brother pasi në një komunikim me produksionin e këtij show na është njoftuar se të drejtat në lidhje me emrin dhe administrimin i kanë kaluar televizionit, se në çfarë formë dhe akt juridik është kryer kjo, mua nuk më është komunikuar asnjë dokument. Megjithatë Në të gjithë të histori, e rëndësishme është që ne të mbështesim Luizin dhe të shiojmë lojën e ti. Pas taj, kur loja të përfundoj, do të së roli dhe qëllimi i se cilës palë. Sokoli shpreu edhe falenderimet kundrejt fansave të Luizit në një instastorit të tijen. Dhe pas dalje së kjarës nga shtëpia, u mendua se gjërat do të sheshoheshin dhe se familjarët e Luizit do të mërnim përgjigje që ndoshta Nuk i dini nga nusja e familjes Skjara, por nuk ndodhi kështu. Sokoli, ku nati Luizit tha se ndodhet në Amerikë dhe se gjatë sej kohë, nuk është marë fare me asë një qështje që ka lidhje me Luizin pasi në në e ti është e sëmur. Për shëndetje, kam një javë që jam në Amerikë dhe nuk po merën fare me asë një punë, në lidhje me Luisin, por po merre me nënën e tij sepse është shumë e sëmur. Kur të dalë, do të zgjidh vet ai. Në lidhje me Instagramin do të flas me motrën e tij dhe ajo do të vendos, shkruan te Sokoli në mesazhin e tij. E tek sa, Instagram i vjetur umbyll dhe vërteta e ti ende nuk është zbuluar për publikun, kja ragjat periudës që doli nga shtëpia nëzitoi për të hapur një faqe komplet të re. Duke pasur Instagramin e saj të verifikuar, Kiara arriti të promovon të Instagramin e Luizit për të drejtuar fansat e ti se kjo është faqe e ti zyrtare dhe se të gjithë duhet të ndjekin aty. Mirë po me sa duket kjo gjë, nuk i ka pëlqyra spake dhe familjarve të Luizit. Instagrami i Luizit ka përplasur kjarën me familjarët e këngëtarit. Pakor pasi moderatori hapi një profil të ri në emërt partnerit të saj, ku i Luizit Sokol Tahiri ka publikuar një thirje për fansat e ti që të mos i bëjnë follow. Ju lutemi fansave të vërtetë të Luizit që të mos bëjnë follow as një Instagram që është hapur në emër të Luizit, pavarësisht se nga kush hapen ato Instagrame. Ata që hapin Instagrame në emër të Luizit nuk janë dashamirës të ti. Ju lutemi duroni edhe një javë sa të da Luizit, që ta lëm atë të, të marrë vetë vendimet për Instagramin e tij personal. Qëllimi ynë nuk është të dëmtojmë askënd, i vetmi qëllimi ynë është që të mbrojmë të drejtat e Luizit në lidhje me Instagramin e tij. Ju faleminderit për mirëkuptimin dhe për mbështetjen tuaj, ka thënë ai. Nga ana tjetër, miqtë e këngëtarit kanë publikuar një video ku duket Luiz pak ditë më parë në Big Brother VIP dhe thot që Instagramin e tij do ta menaxhoi Kiara. E mesa duket situata paska qenë e komplikuar. Edhe pas daljes së Luizit ai vion mos ta ndjek atë Instagram, ndonse këngëtari e ndjek Sot në atëroj që i vëmendje se kun ati fituesi të Big Brother vip 2, është faqur me fituesi në Big Brother 3. Jetë miri, ka qenë një figure për folur në mediatë sociale këto muaj fillimisht për mështetjen e madhe që ka treguar ndaj Luizit në lajve të organizuara në Instagram me Anait Kalotin dhe të tjerë. E më pas për disa kritika që ka bërnda kjarës dhe lojës e Luizit. Mes grupit të tyre dhe Meridian Ramçaj ka patur disa përplasje virtuale ku të dyja palët kanë akuzuar njëra tjetrën se po keq përdorin emrin e Luizit. Tejtas së fundmi Luiz i hoqi Meridianin nga Instagrami duke treguar se nuk janë miq. Nuk dihet se çfarë raporti ka ai me Jetmirin dhe nëse kanë komunikuar. Në një intervistë Luizi u shfaqi i përlotur për, për motrën e tij për të cilën tha se ishte prekur shumë nga komentet e njerëzve se po përfitonte prej tij. Luizi tha se kjo është arsyeja pse ajo nuk mori pjesë në dasëm dhe se ajo ka qenë në Tiranë.